Well, let me say it's been a great pleasure to come here to Preshevës and talk to Mayor Arifi about all the issues that are faced here. This is a very important city, really, in the Republic of Serbia. I think it's very important for Serbia. It's a city, it's the last city you see before you enter into Macedonia on this corridor 10. So I think everybody has a great investment in the success of this city, and it was a great opportunity to talk to the mayor about the challenges ahead, the possibilities, and the hope and the promise that I think lies before us. And I think we all know we have to work very hard and push on forward and make sure that these opportunities are there not only for the people living here now, but also for their children as well. So great opportunity, and I hope to come back. After all, it's one of the most beautiful roads I've ever seen. So thank you. Okay. Unë pikë së pari njerë kemi qenë shumë të ndëruar sot që kemi pasën ambasadorin Hill në mesin ton, në Preshevë, ku është i mirë sa ardhur. Qysh moti kemi dashën ta kemi këtu, sepse ta njoftojmë nga afër dhe nga tereni se çka është situata e shqiptarëve në Luginë të Preshevës. E kom pas një job të lehtë sot, një punë të lehtë, sepse ambasadori Hill është i informuar bukur mirë për situatën tonë në Luginë të Preshevës. Unë vetëm ja kom ndihmuar edhe në disa çështje që janë vitale për neve për të përmirësuar. Ja shpreha edhe atë vullnetin tim që të kontriboj në këto procese të cilët Shtetet e Bashkuara edhe Bashkimi Evropian i kanë nisur, filluar, mbajtur, edhe duke i zhvilluar deri në fund nëpërmjet dialogut dhe në marrëveshjen e Ohridit, për të cilën ne nuk jemi përfshirë për këtë arsye, edhe unë nuk e kam nënshkruar një dokument që ka dalën ditë më parë para takimit të Ohridit, nuk e kam nënshkruar, sepse janë të qarta politikët edhe qëllimet e Shtetet e Bashkuara, por sidomos të Bashkimit Evropian për të quar në një rezultat të normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës edhe Serbisë. Në këtë kontekst na dojmë të kontribuojmë, por me një kërkesë që drejtat tona në Luginë të Preshevës të respektohen, të garantohen ashtu siç i garantohen të gjitha minoriteteve në rajon, dhe të ne jo vetëm që të garantohen dhe të respektohen, por edhe të shtohen në atë aspektin e sasisë, sepse na kemi mangu në drejtat tona, në jetën tonë, na kemi mangu edhe në investimet nga qeveria serbe në Luginë të Preshevës, na kemi një diskrepancë mes asaj që kanë minoritetet tjera në rajon në drejta dhe ne këtu në Luginë të Preshevës. Pra kjo ka qenën kërkesa jem, dhe këtu ka zë vend shumë plani 7 pikësh, i cili normalisht duhet të kontekstualizohet tash prap në ditën e sotshme, se është plan më i vjetër, por i cili në parim i përmban të gjitha kërkesat tona për ta krijuar një kvalitet të jetës në Luginë të Preshevës. Përveç asaj të pasivizimit, e cila ka qenë një temë e veçantë e jonja, për të cilën e informova në detaje ambasadorin, edhe i cili me këtë çështje tash shpresojmë që të kthehet në Beograd. We had I think a very important discussion, and the mayor thoroughly briefed me on many of the important issues that face citizens here in Preshevës. Fillimisht duhet të them se kemi pas një bisedë shumë të detajzuar dhe kryetari Komunës më ka informuar në mënyrë shumë të thellë rreth problemeve të qytetarëve në këtë komunë. So, of course, I'll be going back to Belgrade, and let me think and let me see what I can do to be helpful. But I think it's very important that people are clear about what their
issues are, and I really thank the mayor for being so clear about these. Unë përdoj do të kthehem, kështu do të kem më lejoni të kam një periudhë të mendohem dhe të shoh se si mund të jam I dobishëm. Por është e rëndësishme të them se është më rëndësi që njerëzit janë shumë të qartë në ata se çfarë thonë dhe çfarë kërkojnë. The second set of questions you had was on the issue of the agreement in Ohrid, and let me make a few points about that. Pyetjen e dytë të cilën ju e bëhet ka të bëjë me marrëveshjen e Ohrid, unë dëshiroj të them disa gjëra rreth saj. There's a certain rhythm to diplomacy where solutions don't come up every day. Ekziston një ritëm në diplomaci ku zgjidhjet nuk vijnë çdo ditë. And I remember very well just 2 weeks ago the concerns that Ohrid would not realize its potential. Unë mbaj mend para 2 javësh mendimet se Ohrid nuk do të arrijë të realizojë potencialin e vet. And yet I feel that as a result of those meetings hosted by the North Macedonian government, that actually some real chances emerged, some very positive chances emerged from those meetings, chances that could really assist in the process of normalizing relationship between Kosovo and Republic of Serbia. Por ajo që ne e pam gjithë se në këtë takimin e Ohrit, të cilët qeveria e Maqedonisë së Veriut ishte një koqire, dolën disa marrëveshje, disa rezultate shumë të mira, të cilët do të mund të ndihmojnë shumë në normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. To be sure, it wasn't easy for either government, that is for Mr. Kurti or Mr. Vučić. These are very tough decisions and tough things to think about and to try to come to a common understanding. And yet I feel a great deal of progress was made. Kjo nuk ka qenë e lehtë, them të drejtën, as për zotin Kurti, as për zotin Vučić, por ajo që mund të them është se një progres goxha I mirë është arritur në këtë proces, në këtë takim. To me, one of the most important elements of all this was the fact that in fulfilling its own requirements, that is, Pristina needs to address the Association of Serb Municipalities. Ndër elementet kryesore është se, për mendimin tim është se Prishtina duhet të adresojë çështjen e asociacionit të komunave serbe. And of course, there are other things that Kosovo agreed to do, but all of this, I think, will lead to a better situation with the European Union. And in fact, in a certain way, you can look at this as an agreement between Pristina and Brussels. Dhe ka shumë çështje tjera të cilat duhet të adresohen dhe që mund të përmirësojnë me raportet me Bashkimin Evropian. Dhe nëse këta e shihni, këta mund të shihni edhe një marrëveshje mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian. And I think you could say the same on the Serbian side. I think what President Vučić agreed to do in terms of normalizing relations with Kosovo is very much in the center of Belgrade's relationship with Brussels. So Kjo vlen edhe për palën serbe. Vendimi I presidentit Vučić që të normalizoj raportet me Kosovën vlen edhe për palën serbe në procesin e tyre të integrimit në Bashkimin Evropian. So I think to a great extent we have to give a lot of credit to the representatives from Brussels, of course Mr. Lajčák, but also very much Mr. Borrell, who spent 12 long hours when he had other very important things to do on Ukraine. He came to Ohrid to deal with this issue of Serbia and Kosovo. Ne besoj se gjithë duhet t'i japim shumë merita përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, si zotit Lajčák, po dhe zotit Borrell, të cilët kishin edhe obligime shumë të tjera të mëdha rreth Ukrainës, por vendosën që të vinë dhe të qëndrojnë 12 orë në Ohrid. So ultimately the question will really have to be considered by the citizens here and in Kosovo. And the question is, what is the best way to go forward?
Do people want to complain about the issues that were not done, or do they want to see the possibility of things that were agreed and things that can be implemented in the near future? Në fundit duhet qytetarët të marrin këto çështje konsiderat. Apo do të dojnë të ankohen për çështjet të cilat nuk janë bërë apo nuk janë arritur, apo duhet i shohin këto si potenciale për bashkëpunim në të ardhmen. I think a lot of people worry about what comes out of it, but rather than build monuments to our concerns, why not try to be optimistic and support the people who made these difficult decisions? Do të thonë shumë njerëz kanë shprehur edhe brenga, por ajo çfarë do të them është se nuk duhet të ndërtojmë monumente për brengat tona, por të shohim këto si një lloj mundësie të re. You know, I haven't arrived at this stage in my life to be kind of naive about these issues. I know these issues are very difficult, but at the same time, I think if you can surround these issues with much more positive energy, you can see the chances, the prospects of success increasing. Unë ndoshta mendoj se këtë çështje pak në mënyrë naive se që mendoj që janë më të lehta se sa janë realitet, por një lloj rrethimi këtyre çështjeve me një lloj energjie pozitive do t'i ndihmonte zgjidhjes së tyre. So I know that people talk about, oh, can these issues pertain to Preshevës? Can they pertain to something else? Can they affect something else? I think what's important is to look at the Ohrid Agreement as it was formulated and try to support those to get it implemented, because I have no doubt it will help people everywhere. Dhe ka tani shumë njerëz që bëjnë pyetje sa duhet të çështjet lidhen edhe me Preshevën, me qytetarët aty. Po ajo çfarë duhet të them se njerëz duhet të fokusohen që të fillojnë implementimin e këtyre marrëveshjeve të cilat janë arritur në Ohrid, megjithatë do t'i ndihmojnë të gjithëve, edhe qytetarëve këtu. And one final point, because I've spoken too long, although your question was also very long. But one final point is, I think it is very clear the United States is absolutely 100% supporting what the EU is trying to do. We had an extremely capable diplomat there the whole time, Gabriel Escobar, and I want you to know that even though we are not a party to the agreements are between Serbia, Kosovo, European Union. We feel very much a part of this process and will continue to be very much engaged with the understanding that nothing is agreed until everything is implemented. Dua të them në fund se me që dhe e zgjata këtë deklaratë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës qëndrojnë 100% prapa kësaj marrëveshje. Ne kemi një diplomat shumë aktiv, shumë të zoti, i cilët mirët me këtë çështje, dhe duhet të themi se unë do të thoja se një shprehje se asgjë nuk është arritur nëse nuk fillojmë zbatimin e këtyre marrëveshjeve. So I think I've answered enough questions right now. Thank you very much. Can I have just one question, Mr. Ambassador? Okay, I hate that one last question idea. One Go last ahead. one, guys. Always be a problem. Yeah. My question is about the democracy of Serbia. Are you concerned? There are many reports that are saying that Serbia is sliding into autocracy because there is so much pressure to civil society and the free press. I will say that Serbia has its challenges in terms of its internal affairs. I have great confidence that the people of this country have great aspirations for this country, and I have great confidence that this can be addressed by the people directly involved. As an American ambassador, I can tell you a lot of countries, including my own, occasionally have issues that we have to struggle with, and we struggle with them, and we expect that same process to be undergone in Serbia. But I also want to stress one other thing. I think the Serbian people are making very clear the direction they want to go, and that direction is very much in the direction of Brussels, and I have no doubt they will arrive at that destination.